Mirë se vini në orën e radios Leximi. Unë jam Gzim Selasi. Në Leximi flasim me autor, përkthyes, studiues e lexues për libra të botuar në gjuhën shqipe nga shkencat shoqërore e humane. Televizioni paraqet një rrezik shumë të madh për sferat e prodhimit kulturor, artin, letërsinë, shkencën, filozofinë, drejtësinë. Madje televizioni mbetet një kërcënim as pak më i vogël edhe për jetën politike dhe për demokracinë. Me këto fjalë, sociologu Pierre Bourdieu hap librin e tij të titulluar Mbi televizionin, të botuar në gjuhën shqipe me përkthim të Dilfiroz Brionit në Tiranë në vitin 2015. Në të vërtetë, libri në fjalë është transkript i dy emisioneve televizive të përgatitura në një seri leksionesh nga Collège de France dhe të transmetuara nga një televizion parisien në vitin 1996. Për të folur rreth këtij libri, me ne sot është Artan Krasniqi, pedagog në Departamentin e Sociologjisë të Universitetit të Prishtinës. Fusha specializimit të tij është sociologjia e kulturës dhe medias. Mirë se vjen, Artan. Mirë se djegzim, faleminderit për ftesën, është kënaqësi që sot me i ndo bashkë me ty mendimet edhe leximin për këtë libër. Duke u nisë nga hyrja, ku edhe citova drejt për së drejti disa fjali nga libri i Pierre Bourdieu për cilën flasim sot, cilat janë ata mekanizmat që i amundsojnë televizionit të ushtrojë një lloj të dëmshëm të dhunës simbolike, siç e quajmë Bourdieu, domethënë në raportet e komunikimit mediatik. Si e bën televizioni këtë? Përmes çfarë mekanizmash? Do thonë, libri që thatë dhe të ose argumenti qëndror i librit është që televizioni e dëmton prodhimin kulturor, ose atë në mas të madhe e dëmton prodhimin kulturor, dhe libri faktikisht nisë me një kritikë që Bourdieu e bën me ndaj kolegëve ose ndaj intelektualit në përgjithësi. Do të thonë, ai thotë që kritika i drejtohet intelektualit, i cili pranon kushtet ose konditat e të qenit i praneshëm në një televizion, sipas pra rregullave që i përcakton gazetari ose televizioni, e jo sipas do rregullave që ai qun të arsyeshme me të cilat edhe ai pranon që të bëhet pjesë pra e televizionit. Një prej atyre konditave që i përmendet te është pra fshehja e të vërtetës, me thonë ashtu, ose si që thotë Bourdieu, gazetarët me televizion fusha e gazetarisë ka do syze të veçanta mbi bazën e të cilave ata e shohin një realitet ose e shtremnojnë ata në një farë mase. Përmendën në libër, përveç kësaj, disa nga mënyrat, si që unë ky mekanizmat përveç të cilave televizioni e bën një, e luan një rol jo të dëshirue shumë, dhe më thonë, për zhvillimin, për jetën, për fushën e kulturës, artit, letërsisë, kështu më radhë, por edhe të politikës. Njëra nga ato është, si që qunë, Pierre Bourdieu, të fshehësh duke të reguar, dhe më thonë, si e bën televizioni të, si fsheh televizioni duke të reguar, si fsheh diçka duke të reguar diçka, qëfar fsheh dhe qëfar të regon. Po pikrisht është ajo që thash edhe më herët, pra përmes aty në syzeve të veçanta, përmes të cilave Bourdieu thotë se gazetarët i shohin disa gjëra dhe i fshehin disa të tjera. Do të thonë ata e bëjnë një përzgjedhje dhe një rindërtim të asaj që të cilën e kanë përzgjedhur. Një tjetër gjë më rëndësi këtu është që thotë se gazetarët prirën prej asaj që ka është e jashtëzakonshme, në fakt që ka është e jashtëzakonshme për ta, sepse ajo që mund të jetë e jashtëzakonshme dhe të vërtetë shpeshherë nuk është e jashtëzakonshme për gazetarët, ose ajo që është banale për të tjerët në fakt është e jashtëzakonshme për ata. Pra, sipas Bourdieu, atyre u intereson e jashtëzakonshme, ajo që është lartë përditshmës, ajo që realisht është e përditshme. Pra, ka një prirje të vazhdueshme drejt kërkimit të ekskluzivitetit, që për ironi në fushat të tjera të, sipas Bourdieu, sjell originalitetin dhe singularitetin,
te Bourdieu thot se kjo në fushën e gazetarisë ndodhe kundërta, pra sjell uniformizmin edhe një farë homogeniteti. Pra për Bourdieu shumësia e burimeve të medjave nuk përbën do një farë pluralizmi të lajmit, të raportimit, të komentimit të lajmit e kështu më radhë. Pra shumësia më tepër rezulton në homogenizim, se sa në shumë anshmëri, ose në shumë perspektiva, ose shumë burime lajmesh e raportimesh e kështu më radhë. Si është e mundshme që shumësia e medjave të rezultoj në homogenitet, ose homogenizim? Po, do më thonë, shumë e sakt kjo, pra, Bourdieu thot e bën të qarë që nuk ka kurrë kundër konkurrencës, do më thonë, nuk është për monopol, duhet me kuptu shumë qartë këtë gjë, po ai thot që për në fushën e gazetarisë, shumësia faktikisht sjell konkurrenca homogenizon, sepse gazetarët priren prej një farë ideje që të përmet qenë të partë për pasin e një informacionit, dhe në fakt për mos mbet mangut me ato se qka shfaqet në televizionet e tjera ose në mediumet e tjera. Dhe ka një farë tendence për me shku për tej, ose me pa diçka që gazetari para prakesht i një televizioni tjetër nuk e ka parë. Dhe kjo e përtejshmja, nëse e përkthejmë edhe në kontekstin aktual, prek banalitetin shpesher, prek po ashtu edhe shkeljen e etikës gazetarisë në shumë raste. Pra duke provu që me qenë ndryshe ose me qenë për te asaj që ka pas, që është pasqyru në një medium tjetër, shpesher mediat rrëshqasin në një farë banaliteti ose edhe një jo humanitet, kështë me ta. Është më rëndësishme të Bourdieu e bën edhe krahasimin mes të gazetës edhe televizionit këtu, dhe me thonë impakti që mundet me pas një gazetë lokale ose edhe me ashtu nacionale është shumë më i vogël se sa ajo që ka televizioni, pra imazhi, sepse siç thotë ai lajmet e orës 8 në Francë mbledhin përpara vetes në ashtu të gjithë lexuesit e gjitha gazetave, qofshin më të famshmet në Francë. Kështu është realisht edhe në të gjitha shoqënit, kam përshtypjen. E përmendit disa herë nocionin e fushës, diçka që është kyç qendrore në teorinë e Pierre Bourdieu për shoqërinë. Edhe këtë kritik të televizionit ose të gazetarisë, autori e vën në kuadër të analizës së tij të fushës. Sipas Pierre Bourdieu, jeta shoqërore përbëhet nga fusha që janë pak a shumë autonome, secila nga cilat kanë logjikën e të funksionuarit dhe rregullat e lojës brenda fushës. Dhe fushat pra janë hapësira sociale, hapësira betejash, ku se cili i angazhon forcat e veta brenda asaj fushës, si pas regullave të pranume në atë fushë, si pas logikës që vlen brenda fushës në konkurencë me të tjerët. Pra, njëra nga këto fusha është fusha e gazetarisë, ose fusha gazetareske. Pra, kjo është një analizë dhe një kritike e strukturës së fushës, që shme thonë. Pra, nuk është një sado që është kritike ashpër, nuk është e gazetarisë, sidomos gazetarisë televizive, nuk nënkupton që kjo kritikë u avë fajnë gazetarëve. Po është diçka, domethënë, një problem, si më thon, strukturor, diçka e vlefshme për strukturën e fushës dhe jo për gazetarët si individ, si më thon, po. Nëse Bourdieu flet kështu për gjendjen e televizionit ose gazetarisë në përgjithësi në shekullin e 20, do të thonë në një shoqëri ku megjithatë kishte një fushë autonome të gazetarisë, gazetarë, redaktor më të pavarur, më të lirë në profesionin e tyre, siç ka qenë shoqëria franceze, do të thonë në shekullin e 20, çfarë mund të thuhet për gazetarinë televizive edhe të portaleve sot në shoqërinë tonë? Ku, dhe më thonë, ka një garë e ashpër, kush po ka për para dhe sa më shpejt vëmendjen e publikut, dhe një garë për sa më shumë spektator. Po, edhe këtu në menej dy momente interesanti, pari është dështa që në këtën të argumenti kryesorës, argumenti me cilin edhe ju e nesët këtë diskutim sot, e që është, më thonë, audimati, ose që është qajnë nështrimi që televizioni e bën
për me ju përshtatë shijeve të publikut. Po them dy momente, një në një pjesë vetë Bourdieu e bën një krahasim në mes të televizionit të viteve 50 dhe televizionit të viteve 90, pra kur ai e bën këtë lexim të situatës televizionit, pikërisht në televizion. Do të thonë thotë që në vitet e 50-ta me një farë mënyrë në fillesat e televizionit ai kishte një monopol dhe imponon të shije një farë mënyrë, sepse me shfaqjen e dokumentarëve ose produkteve kulturore në rrjedhimisht edhe mund të imponon të shije, por çka ndodh më pasaj, çka ndodh në vitet e 90-ta kur ai e përshkruan këtë situatë, është që matja e shikueshmërisë ose pajisjet të cilat e tashmë japin informacione të sakta jo vetëm për çdo 15 minuta për shikuesin, po japin edhe për profilin e tij, pra për profilin social të shikuesit, e imponon që televizioni ti përshtatet këtyne shijeve të publikut dhe rrjedhimisht lindin talk show, lindin emisione të cilat të tjera të cilat pra një farë mënyre i përshtaten shijes së publikut dhe rrjedhimisht edhe e rrezikojnë qatë produktin kulturor. Momenti tjetër me rëndësi sipas meje, pra më u kthy pyetjes që e bone, këto 20 vjet ose më shumë prej momentit kur është shkruar libri Transformimi në botën e medias dhe televizionit, sidomos po edhe në prurit e reja portalet që i përmende, është jashtëzakonisht i madh dhe sado që libri i Bourdieu's është një bazë shumë e mirë dhe është një themel prej cilit mund të niset leximi edhe kritika për televizionin dhe për mediat, ndryshimet janë aq të mëdha saqë mundemi me thonë që kallëpi i kritikës duhet të shtrëngohet akoma më shumë. Domethënë edhe një prej arsyeve është fakti që tash portalet e matin shumë më shpejt, në kohë shumë më reale audimatin. Domethënë e kanë shumë më shpejt informacionin se çfarë publiku kanë dhe sa publik kanë. Pra edhe cilësinë edhe sasinë e publikut. Dhe i nënshtrohen në mënyrë imediate këtij presioni të kërkesës, po e bëjnë thojza të publikut. Për me përshkru me terma më konkret. Domethënë në momentin kur një portal poston një informacion për të pasmet e një ylli televiziv, e sheh që në Google Analytics i ka shku në maksimum klikimi për atë informacion. Dhe rrjedhimisht duke pas komercialen, njësoj si kur të Bourdieu, si jo veç shijen e publikut, sepse shija publikut nuk është, edhe si pas Bourdieu's, televizionin nuk lodhet për shijen e publikut, si kur të mos kishtë qenë që kjo të përkthehet në mira materiale. Pra, dhe me thonë, duke e pas parasysh që kjo gjeneron një fitim, atëhere portalet sot, mediat, i nënshtrohen këti presioni, kësa i shije të publikut, sepse ajo përkthehet, po theme dhe një automatikisht në profit. Për dalim nga disa dekada më parë, mediat, sidomos portalet tash, po përgjithsi mediat, po them, kanë më të mundshme të përcjellin, të identifikojnë edhe prirje, trendet e shijes publikut, si me thonë, por edhe të jenë ma responsiv ndaj atyre prirjeve. Është edhe diçka që për cilën flet i ka disa analize vërejtje interesante Pierre Bourdieu në këtë libër, ngutja, fast thinking, dhe më thonë jemi në epokën e fast foodit, instant coffee, se gjithka bëhet shpejt aty për aty, pra edhe mendimi, ngutja, që e mendimi ngutshëm, mendimi shpejt, fast thinking, që shë thot, që është karakteristike për studio televizive, kështu më radhë. Qka ka me thonë Bourdieu për këtu? Po, nëse provoj me u vazhdu muhabetin aty ku e lam, dhe më thonë me kontekstualizu, kjo po ashtu edhe kjo element i Bourdieu's sot është në një nivel këtë tjetër, dhe më akoma më fast thinkers. Fast dyherë. Dyherë, dhe me bo. Po nëse këthejemi të pyetja jote të leximi i Bourdieu's, mundemi me thonë që aje sheh që gazetarët, duke qenë në një farë presioni edhe të
punës tyre të përditshme, e kanë fare më të lehtë me i gjetë persona të gatshëm ose për herë të gatshëm për me dhonë mendimin e tyre për çështje të caktuara. Kësaj ai thotë për shembull krijohen disa figura që janë gjithmonë të gatshme me qenë aty kur flitet për shembull për krizën në Rusi ose për për çka do tjetër kësaj. Domethënë dhe nëse për te përgjës, nëse televizionet e shohin Artan Krasniqin që qenë ka i gatshëm të flasë për një çështje, ose gazetarët bashkëpunojnë njëri me tjetrin dhe i thojnë thirr Artanin se është i gatshëm për të folur për këtë çështje, ose ata vetë janë e shohin dhe interesohen për të pasur po ashtu ty në këtë rast mu, me qenë se përmenda emrin tëm, në emisionin e tyre. Dhe rrjedhimisht, pra, domethënë, për faktin që është gjithnjë më e lehtë dhe gjithmonë i gatshëm për për të qenë i praneshëm në televizion. Pra, dhe më thonë, këtu edhe këthejna prap kritikës që Bourdieu e bënë për intelektualin dhe për atë personin i cili do të duhet të mendonte, sepse me një farë ironie thotë që këta lloj mendimtarësh janë lloj veçantë i mendimtarëve, sepse Bourdieu shpreh bindjen e plotë që nuk ka mundësi të mendohet shpejt dhe aty për aty. Shpejt dhe aty për aty. Po në anën tjetër, Bourdieu nuk e mohon që nuk duhet shkuar në televizion. Dhe vetë fakti që, po, që thatë të ju, ky libër është kolateral i dy paraqitjeve të tij televizive, nuk kupton që ai është për me shku në televizion edhe për me ju drejtu edhe publikut më të gjatë se sa aty në profileve të cilat potencialisht mund ta kuptojnë ligjëratën e tij. Por thotë që këtë duhet ta bëjmë sipas, pro them edhe njerë sipas do rregullave të paracaktuara nga intelektuali ose kushteve të arsyeshme që ai qon. Të ndërpresit, do të vazhdosh gjithsesi edhe këto është e rëndësishme. Pra, ajo që Bourdieu quan fast thinking, në realitet nuk është mendimi i shpejt, i aty për aty shumë, instant, në realitet, në fakt, nuk është mendim fara, po, sepse është pa mundshme të mendohet shpejt dhe aty për aty. Po, atëherë, çka ndodh në televizion, nëse nuk mendohet shpejt, ajo që shitet, që prezentohet si mendim, çka është në të vërtetë? Është vetëm një paketim i asaj çka dihet dhe asaj çka publiku realisht pret për ta për ta dëgjuar. Do nuk është një mendim i ri, po është një ripërtypje ndoshta e asaj çka faktikisht dihet, por një farë elokuencë të cilën mund ta kenë disa njerëz për ta paketuar atë si mendim të tyre dhe për ta shprehur si të tillë. Tash po të lejoj me folë për atë që nisi që është gjithsesi interesant. U thonë, kritikën, këtë kritikë televizionit, Bourdieu e bën po në televizion, si që thamë. Pra, është një hapsirë që është lënë nga një kanal televiziv francez, një universitetit francez, për të prodhu një emision edhe është transmitu në televizion. Pra, dhe më thonë që Bourdieu e pranon këto, po, madje ajo thotë që një studiues jo që duhet, po ka edhe një farë obligimi, detyre, si me thonë, detyre ndaj publikut që të shprehet në televizion, po me disa kushte. Cilat janë ato kushte? Ai thotë se për të refuzuar çdo lloj shprehje përmes televizionit nuk më duket e ndrejtshme. Po. Dhe më thonë, nuk mundet që a priori të jetë një stopim i prezencës në televizion. Thotë që në disa raste mund të jetë edhe një lloj detyre ajo që e thatë ju, për të bërë këtë gjë, me kusht që të bëhet me kondita të arsyeshme. Shtrën disa pyetje, të cilat natyrisht ja ka shtruar edhe vetes para se të marr pjesë në pranoj, pra që do injizohet dhe të bëhet pjesë e televizionit. Thotë, a është vallë e destinuar për këdo që të ndjek? A jam unë gati që të bëj çka duhet në mënyrë që diskursi im, sa i përket formës, të mund të jetë i kuptueshëm nga gjithkush, po lexoj për ta shpytit e ti, po. A e meriton që të dëgjohet nga kushdo, dhe për të shkuar ca më tej, a duhet të kuptohet nga gjithkush. Mm-hmm. Pra kjo është mendoj që thelbi i pyetjeve që duhet shtruar para se të marr pjesë në një paraqitje televizive. Po edhe diçka një kritikë për intelektualin, si pas Bourdieu, duke pranuar që të jenë pjesëmarrës në emisione, pa me rakosën nëse do të mund të thuhet ndonjë gjë aty, tregon se aty nuk shkohet për të thënë ndonjë gjë, por më shumë shkohet për të dukur, pra për të parë, për të bërë të dukshëm, sepse
të jesh i dukshëm si pas ti dhe më nënkupton që ti jesh edhe i perceptuar, edhe i pranueshëm. Nga kush? Nga publiku, nga masat, e cila natyrisht që kjo përkthehet mandej në një farë edhe profitin, në një farë benefitin, në një famë, nështë edhe në pasuri, pse jo. Dhe më edhe vetë gazetarët, përdori një gjatë të tjilë dhe këta e potencën edhe për dje, po edhe kolegët e ti intelektual, të cilët a i thumban edhe i përmend edhe me emra, për cilëve më vonë ka shumë reagime, për cilat kisha dashë nështë pak më vonë me undalë, shkurtimisht, po të jesh i perceptuar për mes televizionit, përfundimisht do të thotë të jesh i perceptuar prej gazetarëve, si të thuash të kenë në sytë mirë gazetarët. Mm. Dhe kjo është një farë krekosje intelektualit i cili shqyrështë të bërdjë shpesherë dhe ankohët ose protestën se janë lënë në harres, se nuk poftohen për të thonë ato që ka kanë me thonë e kështu me ratë. Po e vazhdoj aty ku argumentin pra, thash që mund të duket ironike ndoshta që bërdjë e thotë pikrisht në televizion, ajo që e thotë ju, e thotë në televizion kritikën edhe për televizionin, por në fakt është ndoshta një guxim intelektual i tij, edhe është një vlerë demokratike, është një franceze pa diskutim, por natyrisht nuk ka lënë pa u kritikuar pikrisht nga ka gazetarë me shumë famë dhe me nga drejtues të emisioneve të cilët ai përmend me emra, të cilët e gozhdojnë në farë mënyrë vërtet, ndaj e ka edhe në fund të librit një përgjigje po ashtu për këtë. Pra nuk kupton që nuk kalon pa u kryqëzuar, kisha me thonë, edhe kritika që a jepa. Mirë, mirë. Faleminderit Artan. Për të përmbyllur, spaku qyshe kuptojën, Pierre Bourdieu nuk e refuzion, nuk e refuzon televizionin kështu në tërsi, a e sheh edhe vlerëson rënsinë që një studiues të shprehet në televizion, por me kushtet që i përmendëm, edhe që i elaboron liber. Ndoshta, në vend se këto kushtet kuptohen si arrogance, studiusit e intelektualit e kështu më radhë, që si paraciten në imaginarën kështu publike, janë studiusit janë do njerëz aty që janë të mbyllur, të ngujuar në kullën e fildisht, si thuhet, në të vërtet, me anë të këtyre kushteve, thret studiusit të respektojnë profesionin e tyre, edhe për të mos shfryzuar televizionin që të pretendojnë diçka që në realitet nuk e kanë, por ndoshta edhe që të mos lejojnë të shfryzohen nga televizioni thjesht për show mediatik. Artan Krasniqi, faleminderit shumë për pjesëmarrjen edhe për këtë bisedë interesante. Faleminderit, unë shpresoj që Bourdieu do t'i pëlqente ky diskutim. Shpresoj. Ky podcast realizohet në bashkëpunim me Zbunker. Këtë podcast mund të dëgjoni në zbunker.net dhe në YouTube, si dhe mund të ndiqni në iTunes dhe Spotify. Për sugjerime dhe vërejtje, në shkruani në lezime @zbunker.net. Mirëmbeqi.